Sekretari i Partisë Republikane, të cilën tashmë e kemi në linje, kemi të mundur. Sot i Blendi Sulaj, mirëmëngjes, faleminderit që jeni me ne sot. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Atëherë, në emër të subjektit që ju përfaqësoni, sigurisht që do më duhet ju pyes për propozimin e fundit të ardhur nga Partia Demokratike, flitet për një platformë të përbashkët me cilën do të dilni para protestës së 16 shkurtit. Cila është ideja fillestare që ju krijon ky propozim tashmë i ardhur, që me sa duket është diskutuar edhe me Partinë Republikane? Po, kjo ishte një tip marrëveshje të cilën ne kishim shumë kohë që kishim diskutuar më përpara, ashtu siç e tha dhe zotin Doga më përpara, është një marrëveshje e cila shërben për të institucionalizuar të gjithë marrëdhënien ndërmjet partive opozitare, por mbi të gjitha është e rëndësishme që ne vëmendjen tonë ta kemi tek protesta e datës 16 shkurt, e cila është një protestë që si në formë dhe në përmbajtje është protesta e parë që është bërë në Shqipëri për këto 27 ose 28 vite demokraci. Ndërkohë, kur flasim për protestën e ditës së shtunë, besoj tashmë jeni aktivizuar edhe ju me kontributin tuaj për kauzën e përbashkët që keni me të gjitha partitë opozitare në krye me Partinë Demokratike. A jeni të bindur që do arrijnë të përmbushen objektivat e parasaktuar që janë një qeveri tranzitore dhe largimi i zotit Rama pas kësaj proteste? E para është që ne të diskutojmë që kush është arsyeja dhe kush është shkaku i kësaj proteste kaq mallështore që do ndodhi ditën e shtunë në Tiranë. Shkaku dhe arsyeja e kësaj proteste është gjendja e rëndë ekonomike e shqiptarëve, krimi i cili ka kapur gjithë vendin, krimi i cili është në qeveri, qeveria e cila e ka humbur legitimitetin e saj, kryeministri i cili thjesht rinë zyrë si një kryeministër de facto, por ai nuk është më kryeministër de jure, për shkakun sepse ai është një kryeministër i cili gjatë gjithë kohës në gjithë këto vite e ka humbur besimin e qytetarëve, që mbas zgjedhjeve 2017 është një kryeministër i cili ka ardhur si pasoj e zgjedhjeve të vjedhura dhe zgjedhjeve dhe votave të blera në qeveri, dhe tani më kjo protest, e cila, si që thashme për para, është protesta e parë, e cila është e këtij lloji në 28 vite demokraci në Shqipëri, është një protest e cila do të japi përgjigjen përfundimtare kryeministit Rama dhe qeverisë së tij arrogante. Zoti Sulaj, pse ju bën të besoni se kjo është një protestë e një natyre tjetër? Pse do të bëjë diferencën kjo protestë e iniciuar nga opozita, por që pritet ju bashkon edhe grupe të ndryshme protestuesish? E para është sepse në të gjithë Shqipërinë ne kemi parë që liderit të opozitës zoti Lulzim Basha, por edhe partive të tjera nuk janë afruar vetëm strukturat politike ose strukturat partiake, por janë afruar dhe qytetarë, janë afruar dhe socialistë, janë afruar dhe njerëz të cilët kanë ardhur për herë të parë në Shqipëri, pra që kanë qenë emigrantë, janë afruar vetëm për të qenë pjesë e protestës dhe për të qenë pjesë e një ndryshimi të madh që do ndodhin në Shqipëri. E dyta është sepse kjo protestë është kaq e rëndësishme për faktin sepse shqiptarëve i ka ardhur atje ku nuk mban më. Kjo është diçka që është thënë, por tani do të shikohet. Është një protestë e cila do të shikohet madhësia e saj, madhështia e saj dhe pjesëmarrja e madhe popullore që i kalon dhe për masat e pjesëmarrjeve partiake. Pra nuk është thjesht një protestë e cila është thirrur nga opozita, është një protestë e cila është në dorë të qytetarëve, por e cila do ketë mbështetjen e madhe të opozitës. Zoti Sulaj, unë ju falenderoj që ishit në këtë komunikim, le të presim për rezultatet e ditës së shtunë.